Hoxho, unë e kom pas një dajë, a konën talebja i hoxhës Idriz Gjilani, që e kanë vra komunistët. Jam i smut pak, ma shumë ndoshta zonë s'kam. E 84-ën kur u çel medresja këtu te na, shkojsha te dajta, kupton? Ai shumë u gëzojke si hoxhë që ja kom nisë me mësua. Edhe në kohën, në atë vakt, vetke mu e shka po ju mësojnë juve atje, në medreze, unë ja kallzojsha ndonjë ajet ose ndonjë hadith, thojke e lumi daja, mashallah, ta hongsha shatin, ta hongsha. Edhe ka Kosova, qështu thojnë, shka prashit në baqa. Po. Edhe, hajtë edhe njëherë kallzoma, unë ja kallzojsha apet për s'dyti, kujtojsha që ai s'po merr vesh çka po i tham unë. E thojka, ta kallzoj unë dajës një mesele, Thashë, hajde kallzoma. E m'i ka kallzu shumë mesele. A nja po ta kallzoj që me marrë vesh ti. Tha, shqiptarët sa grupe janë? A e ka marrë vesh para se me folë ti, po unë e ti, tjerë të marrë. Po mirë, ani, se i kena musafir, po. Thash, po daj, shqiptarët këtë janë njësoj. Krejt janë me kapuqa të bardhë, krejt hajnë flinja edhe pasule. Janë shkodër. Po. Edhe ai tha, shqiptarët janë tre grupa me dajën. Grupa e parë shkodran. Grupa e dytë Gjakovës, grupa e tretë na krejt tjerët shkena këtu. Pse be daj, tha kur të folsh me shkodrant i kanë llafet te goja, menjëherë ta jep xhevapin. Kur të folsh me gjakovart i kanë n'xhep, e nxjerr prej xhepit thotë qe bujrum xhevapin. A na tjerët tha kur shkojna te shpia thojna pse be s'i thash, u desh mi thonë, ama ke shku te shpia. E ti tha me dajën, masi ja ke nis mu bo tha hoxhë, Mos mujsh mu bo shkodran, bile gjakovar banu. E unë jam pi Gjakove. Gjakovar, Zoti shpërbleftë, inshallah, Allah e rujtë, inshallah. Kërkoj falje pak për zonin, se jam konë pak i smut, po, elhamdulillah, kom bo pak më mirë. Zoti shpërbleftë. Faleminderit shumë për këtë vizitë. Allahi dhashtë shnet. Ai shka ka thonë, Allahi ta bon fqabe, ai babgjyshi gjithina qëtu. Po, unë i thash hoxhës, inshallah, Allah ja ban qabe këtë vizitën shka ka ardhë këtu. Shko, Zoti shpërbleftë. Allah shpërbleftë, Molla Ferit.